është pjesëmarrë në vrasjen mizore ndaj të ndjerës Margomës. Zoti Recepi, a janë sqaruar në tërsi të gjitha rrethanat e kësaj vrasje të rënd të Margona Osmanit? Po, provat kanë qenë dukshme, kem pas dëshmitarë që janë dëgju, janë raporti institut të mjekësisë ligjore që konstaton vrasjen e saj në mënyrë më mizore të mundshme. Po ashtu, provat kryesore kanë qenë videogjerime që janë marrë në banesën e të akuzuarit të parë, ish bashkëshortit të ndjerës, të Ardan Krivaqës, dhe ato videogjerime janë marrë për 72 orë, dhe ato na i konfirmojnë dhe provat kryesore janë ato që la inkriminojnë të akuzuarit, tashmë të dënuarit. Në ndërkohë që zoti Recepi, Ardan Krivaqa është dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e Margona Osmanit, por është lënë i lirë, në fakt nuk është dënuar për dhunim, për veprën penale të dhunimit. A e keni pritur një vendim të tillë? Fokusi im gjithkohës ka qenë te vrasja mizore, për arsye se vrasja mizore ligje përcakton sakt në 173 paragrafi, në 9 paragrafi 4, i cili lidhet me nenin 40 paragrafin e ku mund të shqiptohet vrasje mizore, mund të shqiptohet burgimi i përjetshëm. Është fakt që në parem është vështirë të dokumentohet dhunimi, unë e vazhdoj të qëndrojmë bra pasaj që ndjera ka qenë edhe dhunuar, për shkak se videoincizimet në japin të asit provë, mi po gjykata ka lyp provë të dokumentuar e cila 100% tjetë dokumentuar, në atë formë nuk ka rritë edhe prokuroria me dokumentu, por unë fokusi em ka qenë nga fillimi te vrasja mizore, për shkak se përmes vrasjes mizore mirët dënimi kapital, ndërsa përmes dhunimit nuk mirët dënimi kapital, sigurisht që mu pas dokumentu dhunimi edhe dënimi për të akuzuarin e dytë ishtë kanë pak me i lartë, mirë po besoj që në instanca tjera do të ndryshohet edhe vendimi edhe për të akuzuarin e dytë. Ju e përmendët që do të apeloni vendimin për Arbër Sejdiun, por, zoti Recepi, a besoni se edhe Arbër Sejdiu është po aq fajtor Ardan Krivaqa në këtë rast? Në fakt, jo që besoj, po janë ato provat që inkriminojnë ato në atë formë, janë videogjirimet që inkriminojnë, dhe po ashtu deklarimi i ti që bjenë në kundërshtim me gjitha provat që janë administru. Në fakt, ata inkriminojnë provat, e inkriminojnë veprimet e ti për shkak se, si që kam situar në fjallën përfundimtare, i akuzuar i dytë, tashmë i dënuar i dytë, 23 herë ka hynë në dhomën ku ka qenë ndjera Margona, ka shiku gjatë gjithë kohës e ka përcjellë procesin